Imi rikthyer në studion të pjesë fundit për folur pak për politikë, dhe kam kënaqësinë të kemi në lidhje Skype zonjën Milva Ekonomi, ministre bujqësisë dhe zhvillimit rural, njëkohësisht kryesuese listës Partisë Socialiste në qarkun e Durrësit. Zonjë Ekonomi, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. A ta nisim me këtë të fundit. A çfarë përgjegjësi është për ju të jeni kryesuese listës në qarkun e Durrësit? Natyrisht që është një përgjegjësi e madhe. Por unë dua të ndaj me ju dy informacione të rëndësishme, që e para, kjo të regon dhe njëherë atë vendosmëri që ka Partia Socialiste për të pasur gruan në gjitha punët që ajo bën, duke filluar që nga vendimarrja, dhe ju e dini që ne jemi një nga qeverite e renditura të pestat në botë për ndarjen gjinore të pushtetit, dhe kjo ka të bëjë me fuqizimin e gruas në gjithë shoqërinë, sepse në qoftë se shikon hierarkinë, i bie që edhe më poshtë të zbresi mendimi që gruaja duhet të ketë më shumë përgjegjësi, përfaqëson gjysmën e popullsisë dhe duhet marrë pjesë në vendimarrje për sa i takon gjërave që lidhen me jetën e saj. Që kështu e para është kjo, që është një dëshmi e vullnetit për ta pasur dhe më të mbështetur fuqizimin e gruas në shoqëri. Dhe dyta që është shumë e rëndësishme, që unë duhet ndaj me ju, lidhet me faktin që unë edhe në zgjedhjet e kaluara kam qenë pjesë e këtij elektorati, që përfaqëson të qarkun e Durrësit, dhe me thënë vërtetën, grupi i deputetëve të Durrësit ka qenë një grup që ka qenë shumë afër elektoratit, dhe është përpjekur në mënyrë të vazhdueshme që nevojat ti përcjell për politikë bërje dhe për vendimarrje. Dhe ka qenë grup kompakt, që kështu këto të dyja më japin përgjegjësinë që e para të përfaqësoj më mirë dhe e dyta që vazhdoj të kem po këtë frym kompaktësie brenda grupit të deputetëve që do të përfaqësojnë Durrësin si pjesë e Partisë Socialiste në kuvend. Pastaj së treti që është një detyrë për gjithë deputetët, padyshim është që ne duhet bëhemi të themi agent të përcjelljes së mesazhit të programit të punës Partisë Socialiste për mandatin e tretë, që kështu në mënyrë vazhdueshme duhet komunikojmë me gjithë elektoratin për të shpjeguar se çfarë janë qëllimet dhe synimet tona në 4-vjeçarin e ardhshëm. Zonjë Ekonomi, një pyetje që bëjnë të gjithë pashmangshmërisht është kur flasin për Durrësin, gjithmonë, sa ndikim ka pasur Vangjush Dako në këtë listë? Gjithmonë është fakti që Vangjush Dako ka qenë drejtuesi historik i qarkut Durrësit pa ngjyrese negative. Ka pasur ndikim, ka qenë ndikimi i tij në këtë listë apo jo? Lista, po ta vini re, lista e Durrësit është një listë e cila në të vërtetë përfaqëson disa nga rrisitë e Partisë Socialiste në këto zgjedhje. E para që ajo është një listë që ka respektuar kodën gjinore. Në listë janë disa gra që vinë si pjesë e grupit Partisë Socialiste që po kërkon mandat për këto zgjedhje. Dhe janë zonja të nderuara që vinë nga fushat profesionale të ndryshme, kanë qenë afër Partisë Socialiste ose jo, por kam pasur dëshirën për të qenë pjesë e skuadrës socialiste. Kështu për shembull ne kemi një zonjë në grupin ton, e cila vjen nga platforma Deputeti që duam. Dhe ka kaluar nëpërmjet gjithë seleksionimit që ka bërë Partia Socialiste për deputetin që duan dhe është pjesë e skuadrës së Durrësit. Nga ana tjetër në skuadrën e Durrësit ka shumë profesionistë që vinë si njerëz që kanë pasur zë në qytet për disa nga problematika që kishte qyteti, që kështu janë pjesë e listës. Dhe së treti janë ata që kanë qenë pjesë e listës, kanë pasur kontaktet me komunitetin dhe kanë vazhduar të prezantojnë nevojën e komunitetit në vendimarrje. Me këto tre karakteristika, unë besoj që për zotin Vangjush Dako është lidhet pa dyshim fakti që ai ka qenë drejtuesi i kaluar, ai nuk është më drejtues i qarkut të Durrësit, por edhe puna që ka bërë me zgjedhjen e deputetëve të erës kaluar tregon që një pjesë e tyre që janë sot në listë kanë qenë të afër për të mbajtur këtë raport me zgjedhësit. Më kuptoj. Jo, po shikoj listën dhe një pjesë më le të themi deri te vendi tet ku Shedi Rama janë përjashtuar ju dhe zonja Klodiana Spahiu, pjesa më e madhe tjetër janë figura që janë sulmuar ndjeshëm nga ana e opozitës. Tu flas zotin Raman Raja, flasim Jurgjes Çyrbjen. Flasim po ashtu për zotin Koka i cili është sulmuar së fundmi. Pra janë figura që, thash, përjashtuar ju dhe zonjën Klodiana Spahiu, të gjithë personat e tjera e kanë nga një sulm. Ndikon, do ndikoj kjo, besoni, apo jo? Tani ne në fushat jemi dhe në fushat gjërat janë të tilla që
përgjithësi sulmojnë programet apo sulmojnë edhe individet. E mira është që ato kandidat që janë në listë të shihen vetë nga forca që voton, nga gjithë komuniteti që voton dhe të kuptohet personaliteti, kuptohet profesionalizmi nga vetë ata që do të votojnë. Fatkesisht në Shqipëri ne meremi më shumë me gjëra që nuk na takojnë përsa i përket individve, por do edukohet shoqëria vazhdimisht. Që të kuptoj më shumë programin, të kuptoj më shumë frymën udhëse dhe përfaqësuese që ka individi. Zonë ekonomi, këtu jam totalisht dakord me ju, po thënë nga ju kjo merr shumë vlerë, pasi një nga akuzat dhe një nga le të themi qasjet që kryeministri Edi Rama ka pasur ka qenë është marrë më shumë me figurat e kundërshtarëve sesa me programin e kundërshtarëve. Kështu që kjo vlen edhe për ju, por edhe për gjithë partitë e tjera që mos merren me çështje individuale dhe personale, por të merren me programin i cili është përballë kryesore që partitë shkojnë tek qytetarët. Dhe me që jemi tek kryeministri Edi Rama është vendosur i teti në qarkun e Durrësit. Që ndikimi do ketë kjo vendosje ti si teti një listë, le të themi në një vend jo shumë të sigurt, por që është objektivi i Partisë Socialiste për këtë qark? E para kjo mënyrë e të punuarit të zotit Rama është një mënyrë e cila ka të bëjë me energjizimin e gjithë atyre që janë ndjekës të Partisë Socialiste dhe që besojnë te programi i Partisë Socialiste. Energjizim dhe motivim, sepse në të vërtetë në Durrës ka ndodhur gjëra të rëndësishme. Durrësi ka qenë një nga qytetet që u godit më shumë nga tërmeti dhe ku dimensioni i rindërtimit është shistrir thuajse në gjithë qytetin, po dhe për më tej se Durrësi është në Shijak, është në Fushkruj, është në Kruj. Dhe gjithandej po punohet me programin e rindërtimit. E dyta e rëndësishme për Durrësin është që dhe investimet që kanë bëjë me infrastrukturën, që natyrisht lidhen me rindërtimin, por nuk janë vetëm pjesë e rindërtimit, siç është furnizimi me ujë apo me energji elektrike, kanë qenë investime të shtuara për qytetin dhe për banorët e gjitha zonave. Në Durrës sot, në rubinet e familjeve durrësake ka më shumë ujë se sa kishte më parë dhe energjia në shumë fshatra nuk i pengon ata për të mbajtur në dispozicion të tyre të gjitha pajiset afatgjatë që janë në një shtëpi. E treta shumë e rëndësishme që lidhet me këtë energjizim ka të bëjë me projektet e ardhshme të qytetit. Durrësi po bëhet gati të përjetojë një nga ndryshimet më të mëdha të tij që lidhet me transformimin e tij në një pikë turistike për gjithë Mezeun dhe spostimin e portit të Matra, por gjithashtu duke i dhënë edhe jetë disa projekteve që kanë të bëjnë me trashëgiminë njerëzore, historike, humane, që i duhet gjithë njerëzimit duke i dhënë një rijetëzim të gjithë pjesës arkeologjike të qytetit. Nga ana tjetër, unë besoj që gjitha këto japin mundësi Durrësit që të shpalosë edhe potencialin e vetë turistik që ka, dhe për këtë arsye besohet fort që në Durrës ka pozitivitet të tillë që të bashkohet me Partinë Socialiste për më shumë se numri 8. Pra keni bindje që mund shkojë edhe 9, ma numri mandateve në Durrës. Ne luftojmë që të shkojë më shumë numri, që kështu me këtë program punojmë. Por mos harroni që ajo me cilën ne përballemi me qytetarët është të tregojmë që kur kemi dhënë fjalën për diçka, ne kemi mbajtur dhe mënyra për të mbajtur fjalën kanë qenë nëpërmjet punës, sepse për shembull transformimi i zonës spitalës dhe të Porto Romanos ku po ndërtohet tani një ekopark është një dëshmi që nga një zonë e cila ishte e lënë në arrez, po kthehet, po merr dimensionin e një atraksioni mjedisor për qytetin. Që kështu me këtë dëshmi që ne e mbajmë fjalën nëpërmjet punës, duam dhe po i qasemi popullatës së Durrësit. Në ekonomi, unë kam një pyetje si ekspert e shifrave dhe e numrave. Lutem na shpjegoni sa e vështirë do jetë kjo, duke u zhveshur nga kostumi i politikanes. Sa e vështirë do jetë për një kandidat të thyej hercin? Kjo do punë kapilare. Kjo do një punë kapilare sepse dhe lidhet me simpatinë që ti do krijosh tek individët. Por nuk është simpatia vetëm me momentit, është simpatia që ti ke grumbulluar në vite. Prandaj po ta shikoni në Partinë Socialiste, sfida atyre që janë jetë gjatë në parti është e tillë që ato duhet grumbullojnë simpatinë e viteve për të qenë pjesë e skuadrës. Dhe kjo përbën një sfidë personale për ata, po përbën edhe një sfidë për partinë vetë. Do shumë punë.
Është shumë vështirë, do të thënë, është. Dhe kjo është ndryshme nga qarku në qark, po patjetër. Pak a shumë votat që mund të ketë nevojë një kandidat janë të përcaktuara që në krye të herës kur është perceptuar ky lloj sistemi, por megjithatë do punë. Ok, kështu që duhet për gjithë ata që ende besojnë që kanë shpresë. Nuk është e pamundur, nuk duhet të thonë që është e pamundur, jo, por duhet. Jo, është e pamundur sepse ata kanë vite që punojnë për partinë, e njohin shumë mirë elektoratin dhe e njohin elektoratin në të gjithë dimensionin e vet. Jo vetëm nevojës, po edhe të arritjeve, edhe të origjinës. Zonja ekonomi, kam edhe një pyetje për Durrësin, pastaj do ndalem pak tek bujësia, pasi është një nga shtyllat kryesore të ekonomisë tonë. Durrësi gjithmonë ka qenë një qark i nxehtë. Për fatin tonë të keq, ngjarje kriminale janë regjistruar në Durrës edhe gjatë proceseve zgjedhore, edhe gjatë fushatave zgjedhore. Edhe këto ditë ka pasur ngjarje kriminale jo të lidhura me politikën. Po sa ndikon gjithë kjo klimë e tensionuar në rritjen e kriminalitetit ose kundërta? Sa ndikon rritja e krimit në fushat? Tani këto, unë besoj që kjo është një çështje që e para zgjidhet nga forcat e rendit që janë jo vetëm lokale, por edhe ato që janë kombëtare. Edhe e dyta, kam përshtypjen që përveç se ngjarjeve që ndodhin në mënyrë të që s'kan lidhje me politikën, jo. Edhe ngjarja e dieshme në partinë më parë nuk ka lidhje me politikën. Marrin një dimension tjetër kur është momenti i fushatës, sepse mediatizohen ndryshe. Por unë të falenderoj shumë për këtë reagim pozitiv që bën, që e ndan në këtë moment ngjarjen e Durrësit nga politika. Duhet bërë kujdes edhe me këto ngjarje, duhet bërë kujdes që të bësh mbash pikërisht të lloj qëndrimi ta ndash, sepse ato janë ngjarje të qytetit që nuk lidhen me momentin. Bios. Dhe kjo është gjëja më e mirë që duhet bësh. Ndërkohë që është detyre e gjithë ne forcave të politikës, pavarësisht nga gjyra që garojmë në një qark të caktuar, që të lehtësojmë të kuptuarin e popullatit. Ju kuptoj, në fakt pyetja ime është më shumë që fushat elektorale, fakti që partitë janë fokusuar në fushat, a i jep dorë krimit që të vazhdoj pjesën e vetë, ndikon gjithë kjo situatë apo jo? Unë nuk e besoj këtë gjë, sepse ajo që vëmë re gjithmonë më shumë dhe ndërkohë duhet të themi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë kujdes që në fund të vitit kaluar, që ne të ndanim funksionimin ekzekutiv të institucioneve të shtetit nga fushata politike. Ju e dini që gjitha drejtoritë e ekzekutivit, qendrore apo lokale, janë në punë me kohë të plotë, nuk përzihen me fushatën, nuk ka mundësi që ti mos bësh detyrën tënde dhe të merresh me organizimin e fushatës. Nuk lejohet kjo gjë. Është e dënueshme tashmë. Është e dënueshme me gjithë rregullat që kanë nxjerrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që kështu. Nga kjo anë unë them që janë ngjarje të larguara dhe mos harrojmë që edhe kultura popullore ka filluar të ndërgjegjësohet dhe të përmirësohet për faktin që kur vjen momenti i zgjedhjeve, të gjithë votuesit duhet të jenë së pari në detyrën e tyre, për cilën ato paguhen, marrin pagesën e tyre të përmueshme, me përjashtim të atyre që garojnë. Ato që garojnë kanë një situatë tjetër të punësimit, shkëputen nga detyrat e tyre ekzekutive dhe marrin pjesë në garë. Por në qofë se u kujtojnë dhe nëzjet e kaluara, u bësh shumë kujdes që këto dy funksionet të ndashin dhe sot kjo vazhdojnë si e tilë. Okay. Ate zonë ekonomik, për të ndarë të bujësia, një pyetje të fundit kam për këtë pjesë. Si çfarë nuk është bërë në 8 vite që do i duhen qeverisë socialiste dhe 4 vite tjera për të bërë, plasëm në pjesën e bujësisë dhe zhvëllimit rural? Unë, si që ju e dini, e ka marrë këtë detyrë në fund vitit kaluar, dhe në fakt, ajo që vëre është sot bujësia ka pa dyshim një fytyrë komplet tjetër. Ka shumë përmirësime bujësia. Dhe ju i keni qënë dëshmimtar, jo ju personalisht, po gjithë edhe media të tjera, që bujësia gjatë vitit pandemis pati mundësi të tregonte edhe potencialin e vetë, sepse eksportet e bujësis që në ato që mbajtën eksportet shqiptare. Dhe kjo tregon që ne patëm një prodhim të shtuar dhe një prodhim i cili ishte i aftë, të gjente tregje për të shitur, që kështu, gjithë mënyra se si është investuar në bujësi, do me thënë me skemat që kanë qënë indirekte dhe direkte tek fermeri, kanë qënë zgjedhje shumë të mira. Ne kemi aplikuar disa mbështetje indirekte tek fermeri, që kanë qënë heqja e të vëshës për inputet bujësore, apo si përfaqa e uiqme e shtuar për gjithë fermerët, apo vendosja e pikave të grumbullimit të shpërndara sa më shumë në territor. Që kështu momentin që një fermer rrit prodhimin, ka mundësi ta çojë në pikë grumbullimi e cila
Nga ana e saj ka mundi lidhet me tregun ndërkombëtare. Ndërkohë, në sot që flasim, ne kemi 75 vende të botës që çojnë produktet tona bujësore dhe blektorale ose të përpunuara. Ajo që kemi vënë si qëllim vetes është që e gjithë mbështetja me skemat individuale të fshatarëve, që janë skema e naftës, skema kombëtare apo i pardi, duhet shtohen si në vlerë dhe duhet shtohet numri përfituesve. Dhe kjo është një nga sfidat që ne kemi, sepse duke bërë këtë gjë, ne pa dyshim që do të rrisim shumë edhe sasin e produkteve që do eksportohen nga Shqipëria dhe do të bëjmë bujësin edhe më shëndetshme për sa i përket të ardhurat që ajo duhet grumbullohet. Realizuar këtë gjë, kjo do të thotë që edhe të ardhurat e familjeve fermere do të rriten, por në gjithë të dimension të rritjes, duhet kemi parasysh që përveç rritjes së fermës, duhet krijojmë dhe një mundësi të zhvillimit rural. Dhe zhvillimi rural ka të bëjë me diversifikimin e aktiviteteve që vijnë në zonën rurale, ku do marrë dhe një mbështetje veçantë figura e gruas në këtë zhvillim. Prandaj, zhvillimi i zejeve, prandaj zhvillimi i agroturizmit, do jetë një pjesë tjetër e rëndësishme ku do fokusohet bujësia në të ardhmen. Një gjë tjetër shumë e rëndësishme që unë dua t'ju vë në dukje është që vitin që kaloi dhe tani ne po punojmë për zbatimin e gjithë reformës veterinare. Dhe reforma veterinare ka qenë një nga kushtet më të, që themi, më të kërkuara në gjithë qasjen që ne kemi për integrim në Bashkimin Evropian të sektorit bujësie, sepse ka të bëjë me sigurinë ushqimore. Që kështu, zbatimi me përpikmëri i reformës veterinare do të jetë sfidë e vitit parë të qeverisjes, por bashkë me këtë edhe rritja e sigurisë ushqimore. Që kështu, të gjitha këto kanë padyshim nevojë që të ketë një komunikim gjithmonë më të hapur me pikat tona kufitare ku neve lëvizim produktet, të ketë laboratore që janë të pajisura me gjitha mjetet për bërë analizat e sigurisë ushqimore të produkteve që janë në risk, dhe padyshim të ketë stafe që rrisin kapacitetin e shkencës që ato duhet të vënë në dispozicion të konsumatorve, sepse analizat ka nevojë për interpretim, interpretimi ka nevojë për marrje masa direkt në territor. Unë besoj që së bashku me këtë do kemi dhe një vëmendje të caktuar edhe për zhvillimin e sektorit peshkimit. Sektori peshkimit ka qenë një sektor që ka bërë boom, eksportet shqiptare janë rritur shumë vitin e kaluar dhe vazhdojnë të rriten. Kjo falë ndërhyrjeve që kemi bërë në sektorin e peshkimit. E para që numrin e barkave të peshkimit e vëmë numër të mbyllur, e dyta që caktuam distancën e peshkimit nga bregu, e treta që transpozuam plot nga rregullat e Bashkimit Evropian dhe ndihmuam pastaj që gjithë peshkatarët të përfitojnë nga skemat mbështetje. Mbështetje, heqja e TVSH-s për gati 27 produkte që u duhen atyre në peshkim që vijnë nga importi, apo heqja e aksisës të arkës qarkullimit dhe taksës në ndikimit në mjedis për naftën që blejnë peshkatarët. Organizimi marketeve të peshkut dhe çfarë dërnë në përfundim e tyre, si dhe mbështetja që kemi dhënë me gjithë programet e ndihmës që vijnë nga Bashkimi Evropian apo nga kooperacionet bilaterale që kemi. Dhe kjo ka bërë të mundur që edhe peshkimi të jetë një sektor që është në vëmendje për të shtuar kapacitetin eksportues të bujësisë. Nga ana tjetër ne kemi nevojë të ngrem sisteme që janë nuk preken nga direkt nga ata që janë operatorë në sektor, po vendosin më shumë rregull. Për shembull, ne duhet ngrem regjistrin e fermerëve, ne duhet vendosim parcelat e identifikuara në regjistër, ne duhet fillojmë të grumbullojmë të dhënat e të themi kontabile të fermave dhe të lidhim me numrin e niptit që ka një fermë. Ne duhet bëjmë sistemet e monitorimit të plerave të produkteve pluruse apo atyre të pesticideve për çdo bim që përdorim. Ne duhet të mbështesim shumë teknologjinë dhe duhet mbështesim shumë fort të gjithë përmirësimin e kultivarëve që përdorim në vend. Dhe gjitha këto padyshim që janë sfida, por për gjitha ka një program dhe një qasje, por kryefjala e bujësisë do të jetë më shumë eksport, rritja e përfishimi eksporteve. Kjo është kryesoria. Zonë Milergonomi, shumë faleminderit. Është gjithmonë kënaqësi të flasim bashk, qoftë për këshillat që na dhatë, qoftë për kuriozitetin që na zbuluat për pjesën e hercit. Kjo ishte pyetja që s'kishte bënë me ju. Qoftë për sfidat për bujësinë, ju uroj punë të mbarë, fushat të mbarë dhe jeni sërish e mirëpritur në këtë studio, sepse fillon fushata zyrtarisht tashmë dhe koha domatet, kështu që na duhet kemi kohë të kufizuar për gjitha palët. Faleminderit edhe një herë, dashkënaqësi. Ditën e mbarë.
Faleminderit shumë për ftesën dhe javë të mbarë për juve. Edhe për ju.